titulli qytetar nderi për Ekuran Dedën, një prej viktimave të 21 janarit, përplas pushtetin vendor dhe atë qendror në qarkun e Dibrës. Kreu i komunës Kalas së Dodës, Bajram Hima, i kontaktuar me telefon nga Vision Plus, sqaron se titulli është dhënë nga Këshilli Komunal me shumicë votash. Më pas ky vendim, sipas procedurave ligjore, është dërguar për njohje në prefekturën e Dibrës. Megjithatë, për krye komunarin e Kalas së Dodës, njohja ose jo nga prefekti nuk e ndryshon vendimin e komunës. Vendimin e kemi qurë nga afërsit nga data 9 janar, ne kemi qurë thjesht për njohje të prefekti, jo për konfirmim, sepse nuk lejohet me qurë për konfirmim, sepse është vendim këshilli me karakter individual. Këtë vendim hinë në mëni automatikë në fuqi, sa të marit vendim këshillit. Prefekti Dibrës, Gent Sharku, gjithashtu i kontaktuar me telefon nga Vision Plus, deklaron se vendimi për Ekuran Dedën ka mbërritur me vonesë në zyrën e tij. Sipas Sharkut, shkelja e afateve ka bërë që ai të mos e njohë titullin, por rasta kundërshtoi atë. Edhe kreu i prefekturës pranon se qëndrimi i tij, pro apo kundër, nuk mund të ndryshojë titullin qytetar nderi për Ekuran Dedën, por gjithsesi, për këtë do të diskutohet ditën e hënë. Edhe nuk kam pas afate për të shprehë, kishte kaluar çdo kohë, çdo limit ligjor kohor. Se janë bënda një afati traktuar kohor, duhet vi vendimi dhe unë kam të drejtën për të shprehë bënda një 10 ditë. Çdo gjë nga këto është e kaluar, domethënë unë nuk kam shprehë as kontra. Pas kësaj përplasje për motive politike ka reaguar lideri i opozitës. Edi Rama deklaron se veprimi i prefektit është lojë e kreu të qeverisë. Debati për titullin qytetar nderi te Ekuran Dedës pritet të vijojë edhe ditën e ënë kur zyrtarisht institucionet i kthehen punës. Ekuran Deda ishte një prej 4 viktimave të demonstratës së 21 janarit që humbi jetën para kryeministrisë.